Një person ka mbetur i vdekur nga trazirat e shkaktuara, ndërsa 2200 emigrant të paligjshëm mësyn në tunelin e La Manche-t në përpjekje për të mbërritur në Britani përmes Francës. Pamjet kaotike ishin ndër më të rënda të para ndonjëherë në tunelin në New York, që lidh dy shtetet, ndërsa pati vonesa të nisjes së trenave dhe bllokime të mëdha të rrugëve të kamionave dhe makinave. Policia britanike u vu në gjendje të lartë gatishmërie nga ana e vet e tunelit për të shmangur të papriturat, ndërsa një zëdhënës i kompanisë Eurotunnel që e administron atë i bëri thirrje qeverive të dy shteteve të marrin masa pasi mësimet e emigrantëve janë pothuajse të përditshme. Gjatë kësaj vere, 9 persona kanë humbur jetën në përpjekje për të arritur në Britani përmes tunelit të La Manche-t. Kryeministri britanik David Cameron u shpreh shumë i shqetësuar duke thënë se do të bashkëpunojë ngushtë me autoritetet franceze për të bërë ballë kësaj situate, ndërkohë sekretarja e brendshme britanike Theresa May ka njoftuar se është rënë dakord që Britania të ofrojë edhe 7 milion pound shtesë për të rritur sigurinë në tunelin e La Manche-t dhe për të kontribuar në parandalimin e krizës në tokën franceze, ku prej muajit korrik mbi 3000 emigrant janë stacionuar në kalet e Francës në përpjekje për të kaluar në bregun tjetër.